njëra ndër katër fushat ku e kemi rritur mos shumë të në bugjetin, pa dëshiren ton, është mbrojtja dhe siguria. Ne do të dëshironim që në vend se të shpenzojmë për armatim e për municion, të shpenzojmë fusha tjera. Po përshka këtë fqinjit ton agresiv verior, që s'na një mohon krimet e luftës dhe vazhdimisht na provokon, dhe në onën tjetër përshka këtë tensioneve të reja geopolitike, jo vetëm kontinentin ton, ne e kemi trefishuar bugjetin e ushtrisë dhe qysh në vitin 2023 e kemi mbrijat kuotën për 2% të brutë produktit vendor, e më herët nuk ka qenë as 1%. E kemi dyfishu numërin e ushtarëve të regrutuar, nga 1971 ushtarë të ri, kemi kaluar edhe në një proces shtes të regrutimit për 300 ushtarë të ri në total, dhe i kemi katërfishuar numërin e ushtarakve të trajnuar jashtë vendit, oficer, nën oficer e ushtarë, 3.325 gjithsej. E kemi heqë këtë kufizimin e numërit të ushtarëve në FSK, dhe gjithashtu të moshës nga 23 e kemi ngritur në 25 vjeqë. Miratimi programit kombëtar për mbrojtje gjithë përfshirës e Republikës Kosovës ka marë për shembul Finlandën edhe vendet Baltike, të cilët kufizohen gjithashtu me fqinj agresiv dhe më të mdhej sata. Kemi shumë fishim të investimeve në blerjet armatimit, 2018-2020 ka qenë më pak se 4 milion, ndërka që 2021-2023 janë investuar 239 milion. Kemi blerë dronët luftarak bajraktar nga Republika e Turqisë në njërën onë dhe sistemin antitank Javelin nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kemi përuruar qendrën shtetërore të trajnimit për siguri kibernetike dhe kemi marë pjesë në Defender Europe 21 dhe 23 e do të jemi edhe një koqer përveç se pjesëmarrës në Defender Europe 25. Kemi bashkëzbarkuar Mbretërisë së Bashkuar në ishujt Falkland dhe në Belize, ndërka që me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Kuwait. Kemi rritje të dukshme të regjistrimit të bizneseve të nderuar deputet e dashur qytetar në vendin tonë, total 22.411 bizneset regjistruara, rritje prej 17%. Gjithashtu, kemi edhe rritje të ankesave të konsumatorve që i kemi trajtu për gati 7 herë, apo saksisht 568% në krahasim me vitin 2019. Pra, qytetarët po besojnë si konsumator që ankesa e tyre adresohet, andaj dhe gati 7 fishuar numri i tyre. Kemi bërë pakun më të madhe mbështetëse për qytetarët në Ballkan në përballje me inflacionin, dhe me krizën energjetike si përqindje e brutë produktit vendor, 4.3% brutë produktit vendor, si pas Bankës Botërore, jemi të parët në rajon. Kemi bërë subvencionimin e faturave të energjis për mbi 208.000 familje që kanë kursyer rrymë gjatë sezonit të dimrit 2022-2023 dhe programin e mbrojtjes së konsumatorve të cenushëm të energjis elektrike në Kosovë. Për të gjitha familjet edhe bizneset, kemi bërë subvencionim të fakturave, pra për ta përballuar konkurrueshmërinë për bizneset dhe kohën e vështirë në cilën ndodhemi për qytetarët. Dhe sot Kosova e ka çmimin më të ulët të energjisë elektrike përkundër pandemisë COVID-19, luftës në Ukrainë, krizave të njëpasnjëshme të cilët e kanë cenuar zinxhirin e furnizimit, zinxhirin e vlerës, Kosova ka rritur pra që të ketë rritje ekonomike për i vazhdimisht mbi 4%, të mos ketë borç të ri, dhe në të njëjtën kohë ta mbaj çmimin e ulët të energjisë elektrike në vetëm 7.4 cent të euros për një kilovat orë. Të nderuar deputet, të dashur qytetar, gjatë kësaj qeverisje cila nuk i ka ende 4 vjetë, po pa çka ne për raportojmë për 4 vjeqarin, ne kemi arritur në këto suksese dhe rezultate, duke ju falendruar para se gjithash popullit Kosovës dhe institucioneve të shtetit
dhe partnerve, miqve e aliatëve tonë, ndërkëmtor, evropian, amerikan, britanik, por edhe onën bon globit prej Japonisë drejt e Kanadoja, për çfarë të gjithëve atyre u jemi përjetësisht falendërues edhe mirënjohës. Gjithashtu e falenderoj edhe Kuvendin Republikës që ka rekord të ligjeve të miratuara në këtë mandat, nëse nuk jam gabim, 307 ligje kanë kaluar në lexim të dytë në Kuvendin Republikës, që është rekord për shtetin tonë, për çfarë ju falenderoj nga zemra. Faleminderit edhe njëherë për